Dita ndërkombëtare e gruas, e shënuar çdo vit më 8 mars, është një fest globale e suksesit shoqëror, ekonomik, kulturor dhe politik të grave. Ajo gjithashtu është një thirrje për veprim për të përshpejtuar barazinë gjinore dhe për të nxitur përfshirjen në çdo sferë të shoqërisë. Në këtë ditë, fokusi kthehet te zërat dhe përvojat e grave nga të gjitha sferat e jetës. Nga qyteti i bukur i Strugës, gra dhe vajza të profesioneve të ndryshme janë bashkuar për të ndarë mendimet, aspiratat dhe sfidat e tyre. Le të jenë fjalet e tyre forcë dhe guxim jo vetëm sot, por çdo ditë. Festa e 8 marsit, festa e gruas, festa e nënave, e vajzave, në gjithë vendet, festohet nga viti 1909. Atëherë ka pasur greva në New York dhe nga ajo ditë me një mesazh të fuqishëm, të fort, nga humbja e jetës së grevistëve, u bë mundur që 8 marsi të festohet si fest e gruas, e cila të ketë të drejtë për votën e saj. Dhe kështu, nga ajo ditë, nga i vit, ne festojmë këtë fest të bukur, me që gruaja i ka fituar të drejtat e veta, dhe është pjesëmarrëse në çdo lëmi të jetës së saj, po pikë së pari është një shtyllë e familjes, e cila mban familjen, dhe gjithashtu edhe bën punën e saj që ajo që asaj i përket. Unë si femër, jam një femër e parë në komunën e Strugës me shkollë të lartë, pedagogjike, me që atëherë s'kishte fakultet të gjuhës, dhe nga jo punë që e kam kryer në shkollën 8 vjeçare, kam punuar 7-8 vjetë vetëm një femër në klasët e larta. Kam dhënë gjuhën Shqipe dhe kam pasur edhe shumë persekutime të tjera në prej vitit 81-shin, po mirë, gjitha janë të kalueshme. Kështu që përsëri, edhe pse më përjashtua, unë përsëri u ktheva në të njëjtin vend pune dhe aty u pensionova. Prandaj, u them grave shqiptare, u them të rejave shqiptare, u them vajzave shqiptare që sa të munden, sa të kenë fuqi, të kryen punën e vetë që u takon, punën që e dëshiron, punën që e don, me mirësi, me respekt, dashuri, dhe mbi të gjitha dashuri në familje. Dhe asnjëherë nuk dua që të mos jenë vetvetja, por pikë së pari ta krijojnë vetveten e pastaj puna me pozitivitet shkon deri në fund. Këtë mesazh u kisha këshilluar të rejave shqiptare. Ku me këtë mesazh unë jam këtu ku jam, pensioniste 14 vjetë. Edhe të gjithë grave u auroj 8 marsit të rejave, nënave, gjysheve, të gjitha që janë të gjinisë femërore. 8 marsi dita ndërkombëtare e gruas, ditë ku është fest në gjithë botën dhe festohet nga gratë pa dallim feje, kulture, priardhje, dhe më thonë, nuk është ditë vetëm për të bashkuar gratë, po për edhe për të përkujtuar ardhjen deri tek këto të drejtat e grave, të cilat kanë luftuar gratë me dekada, 9 dekada mund të themi se është luftuar. Pra, mesazhi im për ditën e grave, 8 marsin është vajza, gra, punoni, emancipohuni dhe shfrytëzoni të drejtat dhe mundohuni për të drejta më të mëdha. Të gjitha vajzave dhe grave që na ndjekin, kur mos dyshoni nëse jeni mjaftueshëm të fuqishme dhe të guximshme, ose nëse vërtet meritoni të mirën që ofron kjo botë.
Shfrytëzoni çdo mundësi për të ndjekur dhe realizuar ëndrat tuaja. Feminist është kushdo që pranon barazin dhe humanitetin e plot mes grave dhe burave. Feminizëm nuk do të thotë që gratë të bëhen më të forta. Gratë të tila janë, të forta. Qëllimi mbetet të ndryshojmë bashkë mënyrën se si të tjerët e perceptojnë këtë forcë. Ndiqe atë model gruaje që është vetvetja, atë që i sjell dritë botës. Vajzat dhe gratë shqiptare janë të jashtëzakonshme. Çdo ditë krenohemi me arritjet e tyre anë mban botës. Por 8 marsi nuk është dhe nuk duhet të jetë vetëm ditë për të festuar, por ditë për të reflektuar dhe për të ngritur zërin kundër padrejtësisë, dhunës, barierave, stereotipeve, diskriminimit dhe paragjykimeve, duke reflektuar unitet dhe mbështetje tek njëra tjetra. Gëzuar 8 marsin. Përshëndetje, jam Bona nga Struga, parukjere, 25 vite pun. Përshëndes të gjitha gratë, u uroj festën dhe të ecin sa më shumë përpara. Në këtë 8 mars ne shprehim falënderimin tonë të sinqertë për të gjitha gratë e shkëlqyera që ndriçojnë në sfera të ndryshme të jetës. Njohim veçanërisht gratë të shquara me karriera brillante ose nëna të përkushtuara që ndikojnë në gjeneratat e ardhshme. Por çdo grua meriton respekt dhe falënderim për kontributin e saj në shoqëri. Gratë janë shtylla kurrizore e shoqërisë, forca që mban familjen së bashku dhe forca e cila nxit ndryshimin. Gratë kanë luajtur një rol vendimtar në formimin e botës në të cilën ne jetojmë sot. Ata kanë luftuar për të drejtat e tyre, kanë sfiduar stereotipe dhe kanë thyer të gjitha barierat. Gratë kanë kontribut të rëndësishëm në fusha të ndryshme, si në ekonomi, shkencë, politikë, arsim dhe në sfera të tjera. Dita e gruas është një festë e arritjeve sociale, ekonomike, kulturore dhe politike e grave në shoqërinë tonë. Pra, le të frymëzohemi nga kjo ditë për të vlerësuar forcën femërore dhe rolin vendimtar që gratë luajnë në shoqërinë tonë. Janë gratë frymëzuese që jo vetëm formojnë karrierë, por dhe nënat e përkushtuara të cilat vendosin themelet për një të ardhme të ndritshme. Atëherë 8 marsi si festë, domethënë nuk është vetëm datë normale për të festuar, unë mendoj që 8 marsi duhet më shumë të jetë si datë e shënuar për ta ngritur zërin e për të kërkuar të drejtat tona. Në përgjithësi, mirë po çfarë është ajo që më çon, domethënë vi në këtë konkluzion, është se asgjë në jetë nuk vjen e gatshme. Duhet çdo herë të luftojmë për gjërat me vlerë, edhe për t'i arritur ato mbi gjitha. Për këtë ditë të shënuar, të gjithë grave dhe nënave shqiptare, edhe kudo që ndodhen në barë botës, u uroj festën. Me qënë se sot është dita e 8 marsit, duat jap një mesazh për gjithë ju zonja. Fillimisht ju falemderoj të gjithave që keni dhënë kontribut, që na keni shtruar dhe na keni ndriçuar rrugën, dhe shpresoj të njëjtën ta bëjmë edhe ne dhe të ndihemi krenare për rolin dhe kontributin që e kemi në shoqëri. Ju uroj dhe ju kujtoj fillimisht që ne jemi fuqia dhe shpresa e kësaj bote dhe uroj që 8 marsi të jetë jo vetëm një ditë fest, por fest të ketë gjithmonë për gratë. Gratë kanë një rol të rëndësishëm në shoqëri dhe pa dyshim që ato janë të afta të përballojnë dhe të ndajnë të gjitha përgjegjësitë e jetës. Nëse kthehemi pas në kohë, do shohim që ato janë përballuar me shumë vështirësi dhe kanë luftuar fort që të përballojnë të gjitha padrejtësitë dhe për të fituar këto të drejta që kemi ne sot. Fatmirësisht, me kalimin e kohës, këto barriera mendore janë zhdukur dhe shoqëria më në fund ka njohur rolin e vërtet të gruas që ka në shoqëri, sidomos në ditën e sotme. Dhe nga unë ju them urime gëzuar festën ndërkombëtare të gruas. Për mua 8 marsi nuk është një ditë feste apo gëzimi, është më shumë një ditë reflektimi dhe ndërgjegjësimi rreth asaj se ku ishte gruaja dje, ku është sot dhe ku duhet të jetë nesër. E me thekse së veçantë pozicioni i gruas në shoqërinë tonë shqiptare. Pa dyshim se roli, pozicioni i gruas ka ndryshuar ndër vite, por a është aty ku duhet të jetë? Kjo, mendoj, është një pyetje që ka qëndrime të ndryshme dhe mendime të ndryshme. Gjithsesi, besoj se thelbi mbetet gjithmonë i njëjtë, që duhet bërë më shumë. Për mua, edukimi i femrës është një ndër elementat kryesore që shënojnë dhe definojnë pozicionin e gruas në një shoqëri. Dhe realisht, pozicioni i femrës, kur flasim për edukimin, ka ndryshuar shumë dhe gjithmonë e më shumë
po ndryshon për mirë. Gjithmonë më shumë kemi statistika që tregojnë se vajzat po shkollohen në numër të madh, por aty ku qalon situata është realiteti tjetër që shikojmë dhe më thënë në vendet e punës apo në pozicionet u dheheqe. Edhe për kunder faktit se numri i tyre që ndjekin shkollimin, qoftë të lartë, profesional, kur vinë në pyetje funksioni, pozicioni në tregun e punës, femrat janë gjithmonë janë pak në numër. Kështu që definitivisht që mendoj se duhet bërë më shumë, definitivisht mendoj se duhet të kemi guxim dhe të kërkojmë më shumë dhe gjithmonë të edukohemi, të shkollohemi dhe të ecim përpara. Çdo grua meriton të dëgjohet, të respektohet dhe të fuqizohet për të ndjekur ëndrat e saj pa kufizime dhe pengesa. Të drejtat e grave janë të drejtat e njerëzit dhe së bashku duhet të vazhdojmë të luftojmë për drejtësi, barazi dhe përfshirje në të gjitha aspektet e shoqërisë. Së bashku duhet të angazhohemi për të krijuar një të ardhme ku çdo grua, pa dallim të racës, etnisë apo origjinës, duhet të jetojë dhe të udhëheqë me dinjitet dhe qëllim. Sot dhe çdo ditë të ndërtojmë zërat e grave, të punojmë palodhur për të ndërtuar një botë ku barazia gjinore nuk është vetëm një ëndër, por një realitet për të gjithë. Gëzuar ditë ndërkombëtare të gruas.